Nderuar televizionistë me mbrëma, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur, unë jam Vasili. Siç u lajmëruam dhe mbrëma, tema e sotme do të jetë pikërisht arsimi dhe fokusi do të jenë studentët dhe universitetet. Pasi nesër fillon procesi i aplikimeve online në portalin e maturës shtetërore, pikërisht nga maturantët, nuk është e zakonshëm që Studio e Hapur i largohet politikës, por i largohet atëherë kur ka interes të madh dhe ky interes është shfaqur në rrjetet tona sociale dhe është një kërkesë e teleshikuesve që ky emision të realizohet sot. Do ta realizojmë këtë në prani të aktorëve privat, publik, por edhe profesuesve të Ministrisë së Arsimit dhe agjencive që merren drejt për drejt me këtë çështje. Përpara se ti prezantoj ftuarit e mi, të cilët do na sqarojnë për pyetjet e ndryshme, jo vetëm për informacionin se çfarë ndos tani, por edhe pyetje më të mëdha, do studiojmë publik apo privat, brenda shtetit apo jashtë shtetit. Ju ftoj të ndiqni material shumë të shkurtër të realizuar nga Ervin Toti mbi këto regjistrime që pritet fillojnë nesër. Aplikimi i ligjit të arsimit të lartë një vit më parë solli konfuzion tek maturantët sa i përket regjistrimit në universitete. Të panjohur me ndryshimet dhe me kriteret e reja që parashikoheshin, shumë maturantë me rezultate të larta nuk arritën të hynin në universitete ose shkuan në një deg jo të preferuar për ta. Por ndërkohë që vjet ishte hera e parë që u aplikua sistemi i ri, i cili maturën shtetërore konsideron thjesht dalse për shkollën e mesme, ndërkohë që për hyrje në shkollën e lartë përcaktuese bëhen vetë universitetet. Pas eksperiencës së një viti më parë, maturantët e 2017-s duket se janë më të qartë për funksionimin e sistemit. Ata duhet të aplikojnë online nga data 20 deri në 29 korrik. Si nxënësit që kanë mbaruar këtë vit shkollën edhe ata që kanë mbaruar në vitet e mëparshme, do të mund të kontrollojnë të gjitha notat dhe të dhënat e shkollimit të gjitha viteve të arsimit të mesëm në portalin e maturantit. Kandidatët do të zgjedhin deri në 10 programe studimi. Ata që përzgjedhin programe studimi që kërkojnë konkurs, si degët e Akademisë së Arteve, do të zhvillojnë konkurse dhe testimet midis datave 11 dhe 12 gusht. Brenda datës 28 gusht, institucionet e arsimit të lartë do të afishojnë listat e renditjes së aplikantëve. Këto lista do të jenë të aksesueshme edhe në portalin U-Albania. Nga data 29 gusht, fituesit kanë një afat prej 48 orësh për të regjistruar në sekretarinë e institucionit ku dëshirojnë të studiojnë. Pas këtij afati, maturanti humbet të drejtën e regjistrimit në ato programe studimi ku ishte shpallur fitues deri në atë fazë. Deri në 11 shtator do të jenë 7 faza të tilla 48 orëshe. Është pikërisht kjo procedurë që do të shpërndajë studentët e ri si në universitetet publike, ashtu edhe ato private. Ju prezantojmë një herë panelistët e mbrëmjes së sotme. Me mua është Rezana Vrapi, Agjencia Kombëtare e Provimeve, mbrëma. Faleminderit që keni ardhur në studion e Hapur. Arben Gjata, rektor i Universitetit Mjekësisë, profesor, faleminderit që jeni me mua. Ardian Civici, rektor i Universitetit Evropian Tiranës, mbrëma, faleminderit që jeni me mua. Arben Malaj, rektor i Luarasit, mbrëma. Faleminderit që jeni të gjithë me mua për të folur për një çështje shumë të rëndësishme për ju pa diskutim, por edhe për studentët dhe ata që hyjnë rishtas në universitetet shqiptare në mënyrë të veçantë. Zonja Vrapi, do doja ta filloja me ju përse takon pjesës informative. Në fakt vitin e kaluar ka patur mos kuptime, mos informime etj. Prisni që të ketë një situatë të ngjashme apo mendoni që gjithçka është e sqaruar tashmë për studentët që regjistrohen për herë të parë? Atëherë ka një lloj të vërtetë në këto që ju sapo thatë, që vitin e kaluar ka patur një lloj paqartësie, duke patur parasysh që edhe ka qenë viti i parë që aplikoi kjo formë e re dhe të mësuar tashmë për disa vitesh me sistemin merit preferencë, është normale që ata të ndiheshin pak konfuz, qoftë në përzgjedhjen, mënyrën e përzgjedhjes apo mënyrën se si do të shkonin raundet. Këtë vit që në janar, ndoshta pak edhe më herët, Ministria e Arsimit mori të gjitha masat, nisur dhe nga përvoja një viti më parë, që të mos ndodhnin të paktën ato rrëshqitje që ne i konsideruam që mund të sistemoheshin. Dhe në radhë parë ka qenë zbardhja nga ana e universiteteve në një kohë relativisht shumë të mirë të kritereve, sepse pa kritere është e pamundur që të vazhdosh më pas qoftë regjistrimin në sistem për lëndët që ata do të përzgjidhnin, sepse ka universitete të cilat japin një lloj peshe maturës shtetërore ose lëndëve me zgjedhje të maturës shtetërore, siç është për shembull rasti i Universitetit të Mjekësisë ose Politekniku e tjerë. Kështu që për ne ka qenë shumë e nevojshme si agjenci që në ato periudhë të kishim kriteret në kohë.
Krahas kësaj, vetë Ministria ka bërë një sensibilizim në optikën time në ekstrem të lavdërueshëm, për arsye sepse janë bërë takime thuajse edhe kokë më kokë shpeshherë, jo thjesht në grupe maturantësh, ku janë sqaruar jo vetëm kriteret, por edhe mënyra se si do të aplikojë për universitet. Kështu që nuk e besoj sot që me gjithë ato informacion shumë të gjerë që është dhënë, qoftë në faqet zyrtare të internetit, ministrisë apo të agjencisë që për sqarim sot nuk quhet më agjenci, por qendra e shërbimeve arsimore, mbas edhe të ligjit të arsimit lart, por njëkohësisht edhe nga informacioni që ka dhënë media, shumë i nevojshëm. Nuk besoj se ka maturant, vetëm ata të cilët pastaj në një farë mënyrë dhe nuk din të kërkojnë informacionin, po pastaj kjo është edhe çështje individuale. Domethënë sa ti je, po themi, në korrent me gjithçka që ndodh dhe sa interesuar je për të marrë informacionin e duhur. Kush e do informacionin e gjen? Sigurisht. Do të shpeshherë sa çështje e qartësisë që ka institucioni. Sot, një ditë përpara, ku mund gjendet ky informacion? Informacioni është shumë publik, ka mbi një javë që është në faqen e internetit të Qendrës së Shërbimeve Arsimore, mbi programet e studimit, të cilat janë zyrtare dhe janë të shpallura në faqen tonë, dhe maturantët mund të marrin informacionin se cilat janë degët që ofrohen tashmë nga i gjithë sistemi arsimor i lartë, pra qoftë publik, qoftë privat, dhe nga ana tjetër mund të kanë dhe udhëzuesin teknik në detaj të sqaruar mbi mënyrën se si ata do të aplikojnë. Mjafton të aksesohen në faqen tonë dhe atje është rubrika, ka një direktori të veçantë ku ata marrin në detaj çdo lloj informacioni. Nuk është e vështirë fare për ta gjetur. Ndërkohë, vetë qendra ka edhe atë që ne quajmë help desk, ku në çdo moment ato mund të marrin në telefon për të marrë sqarime të dura, por edhe udhëzimi 15 saktëson që për çdo lloj informacioni drejtoritë arsimore, zyrat arsimore, shkollat janë në dispozicion, e kanë për detyrë të jenë në dispozicion të maturantëve. Kështu që unë nuk besoj se mund të ketë ndonjë që thotë nuk e gjej dot informacionin sepse është gjithë antej. Nuk po flas për median pasaj që ka bërë edhe ajo punën e saj. E qartë. Për sqaruar gjithë ata të pasqaruarit, nesër çfarë ndodh, çfarë duhet bëjnë, cili është risku më i madh që kanë? Atëherë çfarë mund të humbin? Nuk ka asnjë risku, mjafton që nga një vend ku ka akses, ata mund të aplikojnë tek matura.gov.al, që është faqja zyrtare, pra linku, aty do t'ju shfaqen programet e studimit, sigurisht ka një procedurë për të futur deri te programet, sepse duhet identifikohen me fjalkalimin, me disa të dhëna personale, sepse aplikimi bëhet individual, nuk është në grup, pra, dhe çdo maturant duhet i di këto të dhëna që janë thellësisht personale, dhe më pas do t'u shfaqet lista e programeve. Ata janë të lirë të zgjedhin deri në 10, mund të aplikojnë dhe vetëm në 1, në 2, nuk i detyron njëri, por jo më shumë se sa 10. Nuk ka rëndësi se si rendisin, në merit preferencë kisha rëndësi renditja, dhe kjo shpeshherë krijonte edhe konfuzion, sepse ka një lloj lëkundje, këtë vot parin, këtë vot dytin, tani nuk e kanë më këtë lloj dileme. Të 10-ta si thua janë në të njëjtën pesh, por pesh në aplikim, por jo pesh në preferencat e tyre. Le ta zgjedhin më pas se kur realisht, pra pasi të fitojnë, është çështje zgjedhjes së tyre. Pra është e thjeshtë fare, mjafton të hyjnë tek në portal, do t'ju shfaqen të dhënat hap pas hapi, që nuk ka asnjë lloj vështirësie. Dhe kjo fazë aplikimi zgjat? Kjo fazë aplikimi në bazë të një kalendari që sërish është në faqen e qendrës, nesër është Tirana, 2 ditë, 20-21 është Tirana, vazhdon dhe në datën 22, pra është rreth 3 ditë, për arsye sepse Tirana është qyteti më i madh dhe ka edhe numrin më të madh të aplikantëve. Vazhdon deri në datën 29. 2 ditët e fundit në fakt nisu nga përvojat e kaluara, se është një staf që punon që në 2006 që merret me këtë dhe tashmë e njeh shumë mirë si procedurë. Ja lënë si rezervë. Për arsye, por jo për t'u thënë maturantëve lini ditët e fundit sepse mund të sjellë një ngarkesë të jashtëzakonshme dhe pastaj ky është risk. Ata duhet të respektojnë afatin kur e ka drejtoria arsimore, së cilës ata i përkasin. Pra, nëse janë në Kruj ose nëse janë në Durrës, po them, duhet shikojnë datën kur e ka Durrësi. Pastaj nga çdo qendër, qoftë dhe interneti, qoftë dhe nga shtëpia, ata thjesht mund të aplikojnë. Profesor, ju jeni ndeshur edhe si universitet privat, së bashku me Malen, më pas do marrë eksperiencën e profesor Gjatës. Me problematikën e vitit kaluar, çfarë mendoni për këtë vit? Së pari, çfarë mendoni për sistemin, është më i thjeshtë, më i aksesueshëm, etj. Unë kam qenë angazhuar dhe me hartimin e ligjit të ri të arsimit lart dhe e kam parasysh dhe filozofinë dhe arsyen pse u vendos ky sistem i ri, që në fakt është sistem që përdoret edhe në vendet më të zhvilluara të botës, domos në ato europiane. Pra është një sistem merit preferent ku studenti në mënyrë të lirë, studenti ardhshëm dhe maturanti, mund të zgjedhë 10 programe studimi, vjet ka qenë me hierarki, pra fillonte nga zgjedhja e parë deri në zgjedhjen e 10, si vjet
janë të 10, si thuash, paralel. Kush ishte vështirësia që u ndesh vjetë, sidomos për të gjithë maturantët, pavarësisht nëse ishin në universitete private ose universitete shtetërore, së pari ishin të paqartë ose u njoftuar me vonesë ose në mes procesit për mënyrën se si universitetet vendosen kriteret e pranimit dhe seleksionimit, pra caktimi i pikëve për lëndë veçantë në raport me programet e studimit që zgjidhin maturantët, dhe shpesh herë ata kishin dhënë lëndë të ndryshme dhe kërkonin programe studimit për cilat universitetet nuk i pranonin ose nuk i kualifikonin këto lëndë. Pra një pjesë e tyre u doq ose nuk mori atë që donte thjesht nga kjo paqartësi. Së dyti u krijua një panik, me që ishte era e parë, po që rezultoi i kot, sepse sistemi është i tillë që duhet të kesh durim presësh 7 deri 8 javë derisa të mbarojë, dhe derisa është diçka që bëhet në mënyrë elektronike, të paktën nuk ka abuzime dhe subjektivizma, sepse është modeli që bën seleksionimin e vazhdueshëm në formë rotacioni nga një stad në tjetrin. Edhe vjet që mas raundit parë, kur u duk sikur u bllokuan dhe s'kishte më drejta studimi, ose vendet lira, u krijua ai panik që u krijua. Së treti duhet përmend një fakt që nuk ekziston frika që maturantët mund të ngelen pa shkollë, sepse numri kuotave që ka edhe vetë sistemi shtetëror, po edhe po çtosh dhe edhe sistemin privat është më i madh se sa numri maturantëve që janë prezent. Pra është thjesht çështje rishpërndarje dhe preference ose ngarkesë që mund të ketë në programet veçanta studimi ku kërkesat janë më të mëdha. Po në total nuk duhet ta përmendim më edhe si shqetësim faktin që nuk ka vende dhe maturantët ngelen pa shkollë. Kuotat janë të paktën 10% më shumë se sa numri maksimal i maturantëve. Çështja shtrohet se si do zgjedhin, çfarë programesh do zgjedhin dhe si do ta ndjekin procesin hap pas hapi derisa të përfundojë. Për sa i përket universiteteve private, ne në fakt kemi një specifik nga universitetet shtetërore, ne kemi 2 kufizime ose kritere që i zbatojmë me korreksi. Së pari është puna e mesatarës, pra mund të regjistrohen vetëm student me mesatare mbi 6 e lartë, ashtu siç e kërkon dhe ligji i arsimit lartë, dhe për çdo program studimi që kanë universitetet private, kanë një sasi të caktuar kotash të limituar brenda standardeve miratuar nga ministria dhe të provuara. Dhe nga ana tjetër çdo student mund të vi, të kërkojë të regjistrohet në universitet privat. Këto janë 2 shtytat kryesore dhe pastaj varet numri atyre që aplikojnë për një program të veçantë. Natyrisht, po që kuota plotësohet, të tjerët nuk mund të regjistrohen me atë. Pra, në një farë mënyrë jemi pothuajse në të njëjtin varg me universitetet shtetërore. Me qenë se vjetë u krijua shqetësimi publik që dhe ju e transmetuat, që disa studentë për tyre patën shqetësime deri shqetësime zëmre, unë mendoj që i takon profesor Gjatës të bëjë një sqarim për pjesën publike dhe pastaj unë plotësoj diçka nga shqetësimet tona të universitetet private. Patjetër, Malaj, nuk ishte ndonjë preferencë thjesht renditje. Ishte faktikisht vjet unë besoj pati disa probleme të cilat lidhen me disa faktorë. Ashtu siç tha dhe drejtoresha Rezana, kishte të bënte me mënyrën e informimit dhe ne gjithashtu me kriteret që u përcaktuan. Ne vjet për shembull kemi ndruar 3 herë kriteret e pranimit në universitetin tonë, se duke mos qenë të qartë plotësisht me mënyrën se si ishin organizuar programet e studimit në gjimnaze, duke mos ditur qartësisht lëndët e ndryshme e tjerë, u detyruam që disa herë të ndronim kriteret e pranimit në universitet në mënyrë që të mos penalizonin studentët. Pra ne vjet kishim vënë, duke qenë që mjekët nuk janë vetëm kimist, biokimist e tjerë, dhe ka shumë rëndësi ana sociale të mjekut, dhe ne kishim vënë vjet filozofinë, kishim vënë gjithashtu dhe edukimin qytetar në pjesën sociologjinë, në pjesën në pikët, kishim vënë pikë për tyre në universitet. Dhe pastaj marrën vesh që jo të gjithë gjimnazët nuk ishin lëndë të detyrueshme, jo të gjithë gjimnazët i ofroheshin këto programe studimi, dhe nëse ne do t'i mbanim ato kritere, do penalizonim studentë që mund të ishin shumë të mirë dhe nuk ishin asnjë faj që i kishin bërë atë lëndë dhe do ndodhte siç ndodhi me disa të tjerë. Kemi ndruar 3 herë këto kritere pikërisht për këtë punë. Dhe pavarësisht që kemi pas bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, si vjet duke qenë eksperjenca vjetshme, ne ndryshuam
nuk I kemi ndryshuar, por kemi bërë disa saktësime të rëndësishme për sa I përket për ta bërë akoma më të ndarshme garën midis atyre që duan vinë sidomos në një universitet si Universiteti I Mjekësisë, që është nga universitetet më të kërkuara në vend. Nga ana tjetër ishte edhe faktori që ishte po ashtu shumë I rëndësishëm, që ishte ai paniku madh që u krijua dhe zakonisht si gjithmonë në Shqipëri ku ndryrim politike krijohet panik. Dhe në momentin që krijohet panik nuk dëgjonte njeri më as nëse kthehet debati nga debat teknik në debat politik, nuk ka kohë për të sqaruar njerëzit që nuk kishin asnjë arsye të tmerroheshin, të kapte paniku, dhe kjo bëri bileqen e disa nga degët që janë shumë të kërkuara, siç ka qenë stomatologjia, siç ka qenë farmacia. Në fund turit parë ne gati nuk kishim asnjë regjistrim, se ata ishin aplikuar në mjekësi, kishin kërkuar gjithë, kishin fituar gjithë, ishin studentë më të mirë, por të gjithë u regjistruan në mjekësi. Dhe në turnin e dytë, duke u nis nga ky, ti nuk arrije dot as të shpjegoje publikisht që nuk është e thënë që me mesatare 9.98 është e domosdoshme për të regjistruar në një program studimi në infermieri ose në farmaci ose stomatologji, sa mund ta kapër shumë pak, se këta të parët që I kanë fituar janë gjithë të mjekësisë. Dhe pastaj ndodhi që disa programe shumë të kërkuara ngelën kuota borë sepse aplikantët mendonin që nuk kishin asnjë shans të fitoshin në Universitetin E Mjekësisë. Ndërsa si vjet është e vërtetë ajo që Ministria ka filluar që herët të bëjë sqarimin, bile ne kemi pasur shkëmbime, ka pas dhe një grup pune për të orientuar edhe universitetin lidhe me programet që kanë gjimnazet shqiptare në mënyrë që ne të ishim korrekt dhe me kriteret që vendosëm. Gjithashtu, Ministria e Arsimit, gjimnazet, po dhe universitetet si vjet, ne kemi bërë takimet shumëta, ku kemi vajtur në rrethet ndryshme për të sqaruar, domethënë jo vetëm në gjimnazet e Tiranës, por në drejtoritë ndryshme arsimore, ka qenë një grup pune I ngritur pranë universitetit tonë, ashtu kanë ngritur dhe universitetet e tjera publike, në mënyrë që të sqaronim studentët mbi mekanizmat, mbi mënyrën se si konkurronin, mënyrën se si fitonin e tjerë, gjë që besoj që do ta bëjmë më të thjeshtë. Ndoshta në të ardhmen ishte një nga propozimet që kemi bërë, po ndërkohë nuk patëm as kohë, sepse u ndrun qeverit, u ndrun ministrit e tjerë. Dhe ku futet politika e tham se që ndodh. Ndërkohë ndruan dhe ministrit, pra domethënë që ishte vështirë të bëj, se ndoshta në të ardhmen do ishte mirë që këto mund të bëheshin vetëm me turn, nuk ishte nevojë më për shumë turne, duke kopjuar modelet ngjashme që janë perëndim, pa I vënë fare kufi numrit aplikimeve. Çdo student mund të aplikojë në çfarë degë studimi doj, dhe aty ku fiton po do I regjistrohet dhe nuk mund të zgjedhë mos regjistrohet këtë tjerat, siç ndodh shumicën e vendeve europiane. Pra një student shqiptar mund të shkojë të aplikojë në Itali dhe nuk ka 10 degë studimi, mund të aplikojë në sa universitetet I dojë qefi, në sa degë studimi I dojë qefi dhe të zgjedhë atë degë studimi që fiton. Natyrisht sa më I lartë jetë niveli I universitetit, dhe sa më I mirë të jetë universiteti, aq më shtrënguese I vë kriteret, dhe është aq më të mirë I përzgjedh studentët që... Në fakt, mjekësia si ka kriteret të rrallë? Ne kriteret I kemi... Se ka një specifik? Ne kemi kriteret, kemi vënë mjekësia, stomatologjia dhe farmacia, qofse vendimi I Këshillit të Ministrave ka mesatarën mbi 6, ne kemi vendosur mesatarën mbi 8.5. Dhe për degët e Fakultetit Shëndetit të Shkencave Mjekësore Teknike dhe shëndetin publik që rihapet si vjet, kemi vënë mesatarën mbi 8, sepse numri I aplikantëve me këto mesatare është shumë I madh. Ne vjet kemi patur mbi 23.000 aplikime në turën e parë, që konvertoheshin në rreth 9.000 studentë, konkurrentë që kishin aplikuar vetëm për degët e Universitetit Mjekësisë, dhe kishim gjithsej 1.000 kuota, rreth 1.000 kuota. Pra, domethënë kërkesa ishte shumë e madhe pa llogaritur programet e tjera. Dhe ndoshta në të ardhmen, unë besoj që tek ne sidomos, me krijimin e disa faciliteteve që kanë të bëjnë me mundësinë e bërjes një konkursi të ndershëm, të pacënueshëm dhe transparent, ndoshta për mjekësinë në një periudhë të shpejtë, nuk them vitin tjetër ose mas 2 vjetëve, ne do fusim dhe konkursin, sepse është një fenomen që ndodh,
që vinë me mesatare 10 dhe në fund vitit parë kemi gjysmët që dalin me nota shumë dopta. Pra janë fiktive, ishte një pyetje që doja të bëja. Kjo tregon që jo të gjithë notat që merren në gjimnazet e Shqipërisë janë reale. Pra që ka studentë shumë të mirë që vazhdojnë shumë të mirë derisa mbarojnë fakultetin, ashtu ka studentë që kanë ardhur në mesatare 10 dhe në fund vitit parë, pra kjo mund të na penalizojë ndoshta disa herë gjimnaze të mira që kanë shumë kërkesë llogarie, që natyrisht mesatare është e vështirë të marrësh mesatare shumë të lartë, dhe gjimnaze më liberale me pedagog, me mësues që lëshojnë notën më lirë. Në këtë rast penalizojmë sepse fundit penalizohen për zgjedhje dhe studentët që vinë që zgjedhin këtë dek. Më thënë diçka, Fakulteti i Mjekësisë është nga të paktët ndjes universiteti, që i ka vënë një peshë konsiderueshme maturës shtetërore dhe realisht është bërë një lloj diference sepse ne bëjmë analiza dhe shikojmë si na vijnë, domethënë diferencë midis notës vjetore ose notës së 3 viteve me notën e maturës shtetërore dhe për fat të keq ne vëmë re diferenca. Duke qenë që matura shtetërore, pavarësisht debateve që mund të ketë në lidhje me administrimin, gjithsesi është një proces shumë më korrekt dhe shumë i drejtë dhe i besueshëm se sa nota që merret në klasë, ku mund të ketë liberalizëm të tillë se shtatë profesorë. Por gjithsesi ne vëmë re diferenca dhe unë kam patur madje edhe gjatë ditëve që na kanë ardhur dhe janë ankuar sepse kanë qenë dhe 10-0-0 dhe në maturë kanë marrë 7 dhe 8. Dhe unë gjithmonë ja u kam thënë që nuk është problem as korrigjimi as një, as një korrigjues të nuk të ullë në 2 nota, mund të ndodhin plus minuse të vogla, por realisht kur ne kemi bërë verifikimin, kemi parë që ata nxënës nuk janë të 10-s, por janë pikërisht në atë notë që ne ju kemi vënë. Kështu që unë jam, kjo është një opinion personal, e kënaqur që ka universitete që japin një lloj peshe maturës shtetërore, sepse është testi standardizuar. Dhe në testet e standardizuara mundësitë e rëshitjeve, domethënë kuptimin e favorizimeve, thuajse nuk ekzistojnë. Sigurisht kjo ishte arsye që ne kemi vënë edhe 10-35% dhe si 10-35% maturës shtetërore. Dhe shikoni që kanë ardhur 10-0-0 dhe në maturë kanë zbritur te 8-a. Nuk kanë fituar ata. Ata që kanë marrë 8 maturë nuk kanë fituar miksi. Ndoshta në të ardhmen duhet të jepet akoma më shumë peshë maturës shtetërore si një lloj provimi seleksionues, sepse edhe në shumë vende të tjera mesatarja e shkollës mesme pothuajse ka peshën minimale dhe gjithë efektin kryesor. Universiteteve se kuadrin e autonomisë as ministri as qendra nuk ndorhin dot në këtë pjesë. Është çështje për ta bërë më të barabartë dhe për të eliminuar këtë fenomenin e fiktivitetit notës mesatare të gjimnazeve. Përsa kohë ju gjithë bini dakord që ka një lloj fiktiviteti shtetërore mund të jetë më e fortë dhe mund të ketë më shumë pesh në seleksionimin në gjitha universitetet. Po janë disa, mund të ketë shkolla, po ka shkolla që janë realisht shumë serioze dhe nxënësit e ruajnë qëndrueshmërinë e notës. Ka të tjera pastaj që ne shikojmë goxha diferenca. Malaj. Faleminderit kolegëve edhe zonjës ministrisë. E qendrës. Kemi brenda organigramës, kështu që ne. Sigurisht është një nga shqetësimet më të mëdha, puna e cilësisë së arsimimit të. Dhe ajo fillon që në kopësht, mos të në qerte dhe i tek universiteti. Dhe në nga ka rënë pjesa e fundit. Por për mua dhe shumë ekonomistë, do më thonë, mirë arsimimi i studentë në një vend është një mirë publike. Përfitimi shkon aty ku shkojnë studentët tanë, ata nuk shkojnë thjesht në sektorin publik, po shkojnë në sektorin privat. Kështu që ka shumë rëndësi që të rritet cilësia. Ajo që ndodhi vjetë, edhe unë prap jam shumë skeptik, uroj që të mos ndodhë si vjetë asgjë, vjetë proces ishte shumë i vështirë, palët ishin pasqaruar, infrastruktura nuk ishte gati, bile rast sistemi 2-3 herë dhe krijoi panik, dhe njëkohësisht ajo që e përmendi kolegja Vrapi është që fundi gjithë ligji, po jo vetëm ligji, gjithë filozofia është që në themel të çdo reforme është studenti. Pra si ne arrim që një student të japim cilësinë më të mirë të mësimdhënies dhe pastaj ta testojmë nëse ky do bëhet një shkencëtar, do bëhet pjesë e stafit akademike apo do bëhet i suksesshëm në punën e tij. Dhe ajo që tha profesori është vërtet që ne shpesh harrojmë që në 3 objektivat kryesorë të arsimit të lartë, i treti është që ne do të krijojmë studentë të cilët kanë ndjesi njerëzore, kontribuojnë në komunitet, kontribuojnë në sfidat të ndryshme dhe në universitetet më të mira në botë. Nuk vi renditja sipas mesatarës. Kush ka 10 absolute shkon në mënyrë absolute. Jo. Ti aplikon, bën edhe një ese dhe i gjithë ky proces mbyllet deri në dhjetor.
Ne në kap tetori, shtatori, që ka diçka që... Tetori vitit parardhës. Pra në qëmë se shkolla fillon tetor, në janar... Aplikimi është zhvillu në janar, rezultatet dalin në maj, se cili. Dhe nuk ka në një vështirësi, të gjitha janë të Universiteti Përkatës. Nuk ngatrojnë struktura tjera. Unë diskutuam pak që parë, ka një strukturë që këtë që e bëjmë ne në modelin shqiptar, që është një kompani që ka platformë, që student aplikojnë, që pasaj kujdes se kur ju aplikoni gjithë në bje sistemi, kujdes po jo se mund të ketë të problem apo atë problem, dësa garancia që sistemet nuk deformojnë, nuk e kam. Edhe kur nuk e pati Amerika për zgjedhjet, e saj nuk mund të kemë unë, ku ndërhyrën edhe interferenca negative. Në unë e kam merakte, ja kam të nësy për fajsuzve tuaj. Kështu që në këtë aspekt, ajo që më shqetëson mua tani është ju përmendet lirin akademike. Liria akademike vë në thelb një simbaz, departamentin. Jo është struktura që merë vendimin nga gjithë aplikusit që këta student kanë këtë lloj rezultati në shkollë, kanë këtë aftësi tjetër dhe unë mendoj që ky student qofse kemi kërkesa më shumë se mundësit. Tani ne nuk e kemi këtë, nuk e bëjmë dot. Nuk e bëjmë dot sepse ato renditjet, ato listat dalin në mënyrë të informatike nga sistemi juaj dhe pastaj tani do flasim si realisht. Kriteret vinë nga departamentet. Kriteret është tjetër gjë. Vendimin për studentin kush e merr? Kompjuteri? Jo, natyrisht. Si e marrim ne? Ne me zi që vinë tek ju. Po? Bashkë me gjitha të dhënat që e ka nga viti parë deri 5 provimet të maturës shtetërore, pra e gjithë databaza i kalon në universitetit dhe pastaj vendimin e rankimin e bëni ju. Po ne s'bëjmë asnjë lloj rankimi. Një minutë. Jo sepse në qoftë se studenti, po marr rastin si kishin vjetë, kishin shumë probleme, kur binde dhe sistemi ju e thosha, po se të sistemi këtu nuk të regjistroj. Nuk e dini që ka rënë sistemi vjetë disa herë? Po s'ka qenë sistemi jo në e? Po që unë flasë për institucion që ka marrë përsime të bëjë reformë në arsimit në vëndin tonë. Kështu që unë nuk jam i bindur që autonomia është ajo që duhet për universitet. I gjithë procesi është i mbingarkuar me një burokraci të tepruar. Për mua vetë duke parë nga këndvështrimim. Edhe kjo që u diskutua 10 mundësi, tha do shkurtoj numri mundësive. Këta do bëjnë raundin e parë, do ta bëjnë 20 dhe 29 korrik? Po. Kur na vinë rezultatet e para? Rezultatet e para ju vinë për para datës, dikur e datës 24, 23 që hapët. Pas që mbyllen konkurset. Do 23 hapët proces, 23 të vjetë disku me gjithë dhënat. Jo, në fund fare ky proces mbyllet në... Me 29, po më pas janë konkurset, pambaruar konkurset e Universitetit të Arteve, të Sporteve dhe disa universitetet tjera private. Po do një student që aplikon nga 20 në 29, kur e merr vesh që... Me 28 gusht a i merr vesh. Do një muaj do të rinë në pasigurin. Një muaj, nuk është vetëm të... Po jo, u morë përsipër, një minutë, u morë përsipër që do shkurtohej periuda, dhe u tha që... Shkurtuar periuda e... Po minë, në qofse jo që e normale, po t'jeni ju prindë edhe student, që studenti pas i aplikon në një platformë dhe pret një muaj rjesht të marrë vesh. Pse, në fakt, kur aplikon jashtë në një universitet, sa ko pret që të marrë? Po, jo, po, sa afër është ai me shkollën, një minutë. Sa ko pret, për shumë... Po, 5 muaj pret ai në Amerikë, po një minutë. Shikojnë raport me fillimin e vitit akademik, jo me kohën. Po, le tjetë edhe 5 muaj, fillon në dhjetor e di në maj, po, ka kohë të pregatitet për në tetor. Tani ai do vej me raund parë të 2 të 3, do vej të ditët e fundit me cilën fillon një vit akademik. Unë nuk e quaj të arsyeshme. Ka pa kohë për reflektim, për zgjedhje, për... Është kohë mbingarkuar, edhe psikologjikisht, edhe... Besoj që këtë vit dhe mund të eliminohet. Tani gjithë e dinë që në momentin që dalin rezultatet e raundit parë, ata duhet shkojnë me njerë të regjistrojnë, ata janë shpallë fitus. Momentin që regjistrojnë dhe universitetet njoftojnë se sa regjistrime ka pasur, përjashtojnë nga sistemi ato që regjistrojnë dhe ribëhet raundi 2 me edhe njerë gjithë që kanë ngelur me zgjedhjet e tyre. Dhe kështu pjesa atyre që pret për raund 2 është relativisht e lartë, nuk është e vogël. Është pjesa më e madhe. Sepse bllokuar një numër i oportuniteteve. Por prandaj ishte propozimi që duhet bëjmë një raund në raundin e parë. Nuk penalizon njëri. Jo, po. Do shkarkoj shumë raundin e parë. Si viti është periudhë stresuese, nuk është aq e lehtë. Ne duhet të flasim në emër të studentit, të prindit, atij që është pjesë e kësaj sfide më shumë se sa ne, se ne presim të zgjedhjen dhe pastaj fillojmë të japim mësim. Por ata që janë, për shembull, unë do të ngrihem problem tjetër që më rastis. Ka shumë studentë shqiptar që duhet shkojnë jashtë dhe unë nuk jam nga ata që them ua pse ikin. Shkojnë edhe në Austri dhe në këto.
nuk i përputhet procedura e përfundimit këtu me dokumenta që duhet paraqisin në Austri. Domethënë, Ministria e Arsimit duhet i shikojë të gjithë fleksibilitetet maksimale që studentët shqiptar të zgjedhin vetë. Ne kemi një vit akademik që është 9 muaj. Me javë kalendarike të përcaktuara. Ju unë kalendarin akademik, se më rektore, firmos. Të cilin ata duhet ta përmbushin. Dhe këto janë rregulla në Shqipëri. Ka vende si Finlanda që i duan në maturën shtetërore në janar. Dhe nuk mundemi t'ja bëjmë maturën në janar se kërkon Finlanda kështu. Dhe maturantët ta presin dhe një vit derisa të shkojnë në, sepse ky është sistemi i tyre. Megjithatë, ne kemi qenë gati që të gjithë ata që kanë kërkuar diplomat për në Gjermani, ju janë dhënë në kohën e dur dhe unë nuk di asnjë rast as si maturanti që është penalizuar për shkak të mungesës. Do sa mund të them katër të luar rasti që kemi munduar të gjejmë një zgjidhje ne edhe diku jashtë burokracisë, po maturant që do shkonin në Austri, në Gjermani dhe nuk i përputej. Unë arbitem që ju ministria nuk di asnjë rast që ky është problemi i disa studentëve. Unë nuk besoj që ky është problem që do ta zgjidhë ministria faktikisht. Patjetër ministria, sepse përdesa kërkojnë dokumenta. Kjo është zgjidhje. Jo, mos e deformoni për shtaten i afrojeni, nuk u kërkoni ta deformoni. Çdo njeri që aplikon e di vetë ku po aplikon. Pra, nëse ti do të shkosh në Austri, mund të fillosh shkollën në Austri, nëse atë degë ke fituar në Shqipëri. Pra, dikush që ka fituar mjekësi, që të regjistrohet në një fakultet mjekësie në Austri, duhet të ketë fituar mjekësi në Shqipëri. Çdo njeriu këtë e di, ai që aplikon për në Austri. Dhe është zgjedhja vetë që nëse ne i mbarojmë, nuk mund të merret tani të ndrojmë gjithë sistemin, sepse janë 5 veta që duhet të aplikojnë për mjekësi ose për... Nuk janë 5 dhe nuk është kaq sporadike. Mua më vjen keq që të paktën ndoshta pjesa e ligjeve dhe pjesa ekonomiku dhe ka më të madh numrin se sa ju pretendojnë. Dhe unë nuk flas teorikisht, unë flas për raste konkrete dhe habitem që nuk ka një përzgjedhje. E njëjta gjë është edhe me diplomimin e studentëve. Ne jemi vendi që në vend që të ndajmë diplomat, ndajmë ato fletat dhe pastaj prit kur të vi diploma. Janë shumë elementë të cilët studentët tanë me të drejtë duan një përshtatje më të mirë të vitit akademik me gjithë procedurat e tjera. Profesor Tish, jo për replikë, por për të dhënë një përgjigje, ne kemi rreth 8.000 maturantë të cilët kërkojnë që të shkollohen jashtë, të marrin diplomën në kohën e duhur. Dhe janë gjitha mundësitë që ne të identifikojmë këta individ muaj përpara. Pra nuk është një gjë që ata duhet presin bashkë me të tjerët. Ambasada Gjermane ja ka kërkuar dokumentat në datën 15 dhe unë po ju them që një javë përpara ata i kam patur në dorë dhe këtë e them me përgjegjësi sepse kam qenë vetë në krye të procesit ku edhe të shtunën dhe të dielën e kemi punuar dhe ditën e hënë këta maturantë i kam patur në dorë dhe kam patur 4 ditë në dispozicion notarizime, vula e tjerë siç i kërkon pala atje. Dhe unë deri më sot nuk di asnjë rast për tyre që të jetë këtë ardhur të bërë ankesën qoftë tek ne, qoftë në ministri, që është penalizuar për shkak qoftë të një vonese të vetme. Kështu që ne kemi ndërtuar sistemin të tillë që ata të marrin në kohën e dur diplomat, por ne kemi një maturë e cila zgjat 1 muaj, janë 5 provime, duan kohën e tyre për të korrigjuar dhe ne nuk mund t'i bëjmë tani brenda javës dhe unë t'ja u jap rezultatin brenda javës, sepse kam një kohë fizike ku janë 40.000 maturantë që edhe do korrigjohen, edhe do u shpallet rezultati. Tani brenda natës nuk bëhet. Nuk duhet të jetë, të lutem, edhe unë mirë kuptim dhe respekt për kushtimin tuaj, por nëse flasim për një proces, flasim për një proces. Është, ju thoni që është. Unë them me përvojë konkrete edhe dije, po sidomos vitin e kaluar që ka qenë të merr, fëmijë që qanin me mesatare 10 dhe unë duhet ikin në Austri dhe Gjermani dhe kjo mbaron në këtë datë. Dhe është ajo që tha profesori që unë pastaj duhet merrja iniciativën time, thoshja, ky student duke i parë dokumenta me këto kushte është potencialisht studenti im. Dhe meqense unë i kam kotat më të mëdha se sa pritshmërit, ua kam dhënë dhe kam marrë dhe një lloj përgjegjësie sepse stafi thoshte ne duam burokraci për kasë. Të shpallet një në listën e saj. Po. Ju e keni bërë, por normalisht nuk është ose bëj dot. Është tjetër gjë që ju thoni, nuk ka lidhje me këtë. Njeriu që ka bërë mjekësirë. Është tjetër gjë komplet. Po të jeni sigurt që unë nuk flas në mënyrë hipotetike, flas me raste konkrete edhe për këtë vit. Biseduar bashkë, kanë qenë 2 raste dhe ata nuk ishin aplikuar fare në sistem. Dhe aty ju duhet që të shpalleshin fitues. Dhe duke qenë që nuk ishin shpallur fitues, ata si pranonte ambasada e di rastin konkret, sepse jemi lodhur bashkë ta zgjidhnim. Ata nuk ishin aplikuar fare. Ishte me gjitha 10-ta. Ashtu s'kishte aplikuar, do është rregulli i tyre që duhet efektiv. Mund ta aplikojmë mos aplikojmë fare në Shqipëri të shkojmë. Regjistrohesh në Amerikë. Publik, brenda vendit apo jashtë vendit. Ne do të vazhdojmë debatin në studio më njëherë mbas një hapësirë publicitare. Ndërkaq na shkruani për ndonjë shqetësim apo pyetje që keni, stafi do t'i përzgjedhë pyetjet dhe shqetësimet tuaja dhe t'u lexojmë pjesëmarrësve në panel. Më njëherë pas hapësirës publicitare në pjesën e dytë të emisionit.
Rikthehemi në transmetim, jemi drejt për drejt, vazhdon të jetë i nxehtë debati, edhe pse është debat mes kolegësh në fakt, në studion e hapur dhe gjatë hapësirave publicitare, jemi duke folur për regjistrimet universitete. Tani do të pyesim njëri tjetrin në këtë tavolinë nëse është më mirë të shkollohet një student në universitetin publik apo të privat, brenda vendit apo jashtë vendit. Civici, ke konflikt interesi, nuk di si do të përgjigjesh. Kam konflikt interesi, skofore ajo është. Jeni një universitet privat, do thoni që është më mirë publiku për shumë? Jo, unë do thoya që pyetja nuk duhet shtruar publik apo privat, kur bëhet fjalë për të zgjedhur studenti programin e studimit, po për të zgjedhur në radhë parë një program studimi sa më cilësor, pra duhet informohet për cilësinë dhe standardet që ka universiteti që ofron atë program studimi dhe të jetë shumë i kujdesshëm në lidhje me programin e studimit që do zgjedhë, për profesionin që do marrë dhe për përshtatjen që ka ky program studimi me karrierën e tij të ardhshme dhe me tregun e punës. Universitetet janë komplementare, janë konkurrente, mund të thuash si duash, faktikisht e rëndësishme është çfarë cilësie dhe standardi ofrojnë. Besoj që nuk kam me përjashtim të faktit që një pjesë detyrohen për arsye financiare të zgjedhin ose të preferojnë universitetet shtetërore. Pjesa tjetër më kryesore që një student sot duhet vendosi, që një prind duhet ta këshillojë fëmijën e tij për të vendosur, është në radhë parë dega që do zgjedhë, profesionin që do zgjedhë, pra programi i studimit, që përshtatet dhe me cilësi dhe me talentin që ka një maturant, edhe me perspektivën dhe me tregun e punës, dhe këtë pasaj ta konfirmoj për çfarë cilësie dhe standardi kërkon dhe ta gjejë në atë universitet që është më mirë. Informacioni tashmë është i plot, akreditimi britanik është në mbarim të fazës 2, njëkohësisht dhe shumë informacione tjera për programet e studimit ekzistojnë. Opinioni juaj, çfarë ka tek publiku që nuk e gjen tek privati dhe anasjelltas? Ku do të ishte më mirë? Opinion është, paljeni, kështu që nuk mund të jap një opinion bardhëzi, sepse ashtu siç ka ke publiku programet dhe departamente apo fakultete shumë cilësore, ka dhe programet dhe departamente që nuk janë fare cilësore, njëjta gjë mund thuhet edhe për privatet që nuk janë gjithë njësoj, as gjithë mirë, as gjithë të këqij. Po brenda të dy sistemeve, po themi, ka fakultete, departamente dhe programe që janë shumë cilësore me standarde, ashtu siç ka që janë fare jo cilësore dhe pa standarde. Dhe pikërisht rëndësia e informacionit dhe vendimarrja në këtë rast nuk duhet nisët fare nga koncepti publik ose privat, sepse mendoj që është një debati i tejkaluar tashmë, po bëhet fjalë për një standard dhe për një cilësi që një student duhet zgjedhë. Dhe në këtë rast, me që hapëm të debat, unë duhet përmend edhe një fakt tjetër. Sot një nga pyetjet më të mëdha që shtrohet sot për atë që ka ofrojnë universitetet është pikërisht një maturant kur fillon universitetin duhet të japë prioritet profesionalizimit tij apo formimit me atë kulturën e përgjithshme të një universiteti më klasik. Të zgjedhësh sot një universitet është një investim. Nuk është investim thjesht pagesa që ti bën qoftë në universitet shtetëror dhe në universitet privat, por është investim për kohën e harxuar, për dijen që merr dhe për kanalizimin e profesionit tënd me tregun e punës në 30, 40 apo edhe më shumë vite karrierë. Kështu që mendoj që po të shikosh pastaj kriteret dhe standardet e cilësisë, me siguri që shumë ose disa nga universitetet private janë nga më të mirë dhe më cilësore, ashtu siç janë dhe disa nga universitetet shtetërore. Unë do të përjashtoj faktin që të nisesh thjesht se ka shumë raste që thjesht dhe vetëm për arsye financiare, studentët janë prirur që të thonë që do shkojnë në universitetet shtetërore. Ajo tendencë ose ajo opinion që kërkojnë që të shkojnë në universitetet shtetërore ose publike, nuk është sepse janë më të mira dhe më cilësore, po sepse thjesht janë pa pagesë ose me pagesa shumë të ulta në shumicën e rasteve. Dhe unë mendoj që një student në radhë parë duhet ketë si zgjedhje të parë në ato programet e tyre, degën që i pëlqen, programin që i pëlqen, dhe të marrë gjithë garancitë e nevojshme për cilësinë dhe standardet me të cilat ofrohet në universitetet përkatëse kjo degë. Profesor Gjata? Atëherë, faktikisht se profesori thashtë të kaluar kjo midis publiku dhe privatit, nuk është të kaluar këna. Sepse në perëndim vërtet nuk ekziston kjo diferencë midis publiku dhe privatit, por ka një arsye shumë thjeshtë. Sepse shumica universiteteve që ne i marrim si shembull
si që është duke filluar që nga Harvard, që nga Oxford, që nga Bocconi në Itali e tjerë, nuk janë institucione me qëllim fitimi. Janë institucione në të cilët ato para që paguan, përdoren, drejtojnë nga i bord, ato para nuk shkojnë për të ndarë, për të bërë share fitimit në fund të vitit, sa fiton pronari ose një investitor ose tjetri, ato para shkojnë për të reinvestuar në universitet, për të marrë pedagogët më të mirë, për të përmirësuar ambientet. Pra është mënyrë tjetër, janë forma atyre institucioneve që quhen institucione e ka ligji, dhe më thënë, stanis po më vjen fjallë ata mëmë, se si quhen. Pra në Shqipëri, shumica institucioneve janë private në kuptimin e mirë fjallës, që janë universitete, të cilë në mënyrë absolute janë të detyruar të zbatojnë dhe kanë zgjedhur njerëz shumë të nderuar për t'i drejtuar, sepse e kanë kuptuar gjithë më në fund që nëse do jesh në garë dhe në tregun e arsimit lartë, ajo që të bën suksesshëm nuk është në dhënia e diplomave, po është ofrimi i cilësisë, dhe natyrisht që kanë bërë hapa shumë të mëdha në drejtim të rritjes së ofrimit të cilësisë, pjesa më e madhe e universiteteve private në Shqipëri, për këtë nuk ka asnjë dyshim. Ashtu siç është e vërtetë që në institucione publike është më e vështirë që ti të investosh edhe të përmirësosh cilësinë, sepse duhet në privat i ke shumë kollaj të marrësh një vendim për të rregulluar këtë ambient, kurse në publik je detyruar të shkosh sipas ligjeve të buxhetit të shtetit, do bësh tendera mbas tenderash, dhe janë histori tjera shumë fleksibël investimi që mund bëjë një investitor privat krahasuar me investimin që mund bëjë. Po ju po thoni që diferenca është vetëm te akomodimi. Jo, nuk e kam atë. E dyta punës, fleksibiliteti i administrimit. Unë besoj që ajo që është shumë e rëndësishme për studentët në Shqipëri dhe në gjithë botën, dhe ajo është parsorja, është që përveç dëshirës që kanë shumë të madhe për të marrë një profesion ose një profesion tjetër, ata duhet të kenë të orientimin ndaj tregut punës. Diploma nuk është për ta varë në qafë, edhe që mëse të thush, unë sot jam bërë avokat, jam bërë jurist, apo jam bërë kur në qëpë se tregu punës nuk të ofron mundësi punësimi nesër. Pra shumë e domosdoshme që para se të marrin vendimin dhe dëshirave, ato dëshirat duhet ti mbështesin në ca realitete që ofron tregu punës nesër në Shqipëri. Dhe unë besoj që kjo është shumë e rëndësishme, duhet ta kishin bërë, nuk e di, qeveria, dhomat e ndryshme profesionistëve e tjerë, që këtyre studentëve që do aplikonin sot të dinin se kush ishin shanset nesër për të punësuar dhe si do ishte tregu punës nesër. E dyta punës, edhe momenti tretë është në publik ose në privat. Në publik ose në privat, problemi është do shofësh çfarë niveli ka një universitet ose një universitet tjetër. Ne sot nuk kemi fatkeqësisht në Shqipëri akoma një proces rankimi të universitetet, që si plotëson kriteret një universitet, si plotëson kriteret një universitet tjetër. Tani rankimet ndërkombëtare, nëse do shohim si ka Shqipëria rankimet ndërkombëtare, një rankim ndërkombëtar ka për mënyrën se si përdoret website-i universitetit. Dhe të rankon, por nëse është më gjë e më rëndësishme sa i mirë është website-i i universitetit, ose sa i mirë është mësimdhënia dhe çfarë performancë nxjerr, tjetra mënyra e dytë. Nëse këto kritere testojnë gjithë universitetet në botë, atëherë problemi është tek ne, nuk është tek kriteret. Ka disa kritere që testojnë. Flasim për kritere unike që ndjen një klasifikim caktuar. Unë besoj që kriteri më i mirë për të matur universitetet, që përdori shumë, është mundësia e punësimit të atyre që nxjerrin, të tregut, të produktit të nxjerrin. Sa është përqindja e punësimit të atyre që nxjerrin treg. Pra në qoftë se një universitet të thotë, një universitet i mirë në Perëndim, thotë 90% e studentëve që diplomohen nga unë, brenda 6 muajve të parë gjen vend pune, ky është kriteri më i mirë, sepse tregon që produktin tënd e ka vlerësuar tregu. Unë jam doktor, po flas me term ekonomik. Pra, këtë produkt e ka vlerësuar tregu. Dhe për shembull, nëse unë do flisa për produktin tim si universitet, mund të them që vitin e fundit janë punësuar 150 studentë që kanë mbaruar mjekësinë 2 vitet e fundit në tregun gjerman të punës. Tani, e kanë produktin e mirë apo se kanë produktin e mirë, këtë e tregon 150 punësuar dhe me një vlerësim që kur kanë dhënë provimin
e njohjes, jo të njohjes diplomë, provimit e licencës në Gjermani, vlerësohen nga ta në nivel mesatar të studentëve europian. Tani, unë nuk po e përdor këtë për të thonë që ne jemi universitet shumë i mirë. Ne kemi, pavarësisht se kemi shumë mungesa dhe shumë probleme, por kemi fatin e madh që na vijnë studentët më të mirë shqiptarë. Dhe këta studentë mirë, me gjithë kushtet jo të mira, ose në përmirësim që ka universiteti, tregojnë që mësojnë dhe nesër dalin tregun e punës. Por unë besoj që kriteri kryesor është tregu punës. Ajo e madh. Se sa të beson nesër, në qoftë se nesër do ishe presidenti një kompanie private, ti do vendosje mës ne, nëse do mërëshet në tregun të punës, një ka marru ekonomikun ka Lërasi, një ka marru ekonomikun ke UET-ja, ose njëmi që ka marru ekonomikun ka Universitetet e Tiranës. Përgjigja dy nga Lërasi. Ky do ishte, jo tani e pio që ishte, mund të thënë kur tishe menaxheri një kompanie që s'kishte Jo, shoh si ka nesur ata në karrierën tyre profesionale. Nuk e diskutoj pra, në gjithë, pra nuk jam që ne themi që universitetet publike janë më të mira se universitetet private, ose universitetet private janë më të mira se universitetet publike. Duhet kemi ca kritere matës, këto kritere të matës, Shqipëria duhet ketë një rankim vetër, që mund t'i bëjë që t'i tregosh ato front, dhe natyrisht ka të bëjë dhe faktori ekonomik. Për mundu dy element, në fakt procesi... Jemi tolerant, jo, zonja Vrapin. Procesi zbatimit ligjit të rritë arsimit lartë, të na përballoj dhe me një element tjetër që është pozitiv në këtë drejtim. Ligji përcakton që çdo 2 vjet qeveria shqiptare paraqisi një letër interesi ku të parashtrojë se kush janë degët, sektorët apo profesionet me perspektivë 4 ose 5 vjeçare në varësi me strategjinë e zhvillimit të vendit me gjithë perspektivat që ka. Dhe pastaj, sistemi i bursave, sistemi i pranimit në universitete ka njësër koeficientësh dhe elementësh tjerë që agjencia përkatëse që do krijohet e financimit i çon studentët në ato degë që kanë interes dhe perspektivë. Por në shqetësimin që ngriti profesorë shumë i drejtë, unë do i referohem dhe një studimit fundit të bërë nga një profesor britanik, i cili ka studiuar përputhjen midis ofertës universitare të degëve dhe profesioneve të ndryshme në gjithë vendet e Europës juglindore, përfshirë dhe Shqipërinë, dhe strukturës ekonomike, financiare, sociale dhe çfarë kërkohet. Dhe rezultatet janë tejet negative për gjithë Ballkanin. Ka një mos përputhje shumë të madhe midis asaj çfarë kërkohet, asaj çfarë është perspektiva në vitet në vazhdim dhe asaj çfarë ofrojnë universitetet. Dhe unë mendoj që detyra e universiteteve në këtë rast është po kaq e madhe për të përshtatur programet e tyre në funksion perspektivave të tregut punës, sesa thjesht mendojnë në mënyrë klasike apo standarde për të ditur cilësinë. Dhe po marr vetëm një shembull, cilin ne të paktën ne zbatojmë, profesori u referua Universitetit Bocconi, në Itali po të mbarosh Bocconin, 99% e ke punësimin e sigurt. Pse e ke punësimin e sigurt? Sepse Bocconi është universiteti i biznesit italian. Gjithë kompanitë dhe korporatat më mëdha italiane, kërkesat e tyre i bëjnë bashkëpunim me universitetin. Dhe universiteti ofron ato programe dhe ato njohuri që janë përputhje me strategjitë e zhvillimit të tyre korporatave dhe me gjithë kërkesat e tregut, jo vetëm italian, por dhe ndërkombëtar. Edhe ne si universitet, besoj dhe universitetet e tjera, kanë hyrë në këtë proces, jemi vazhdimisht kontakt në kuadrin e një programi 250+ që quajmë biznesin për ditë, për të kuptuar çfarë nevojash kanë, çfarë vlerësimi i bëjnë studentëve tanë, ku do shkojnë në perspektivë, dhe këto kërkesat biznesit i transformojnë pastaj në silabuse, në programe të veçanta për t'ia dhënë studentëve. Mendoj që kjo është një nga rrugët që gjithë universitetet duhet bëjnë për t'i ofruar maturantëve degën më të përshtatshme që ka dhe perspektivë punësimi. Vetëm për t'ju dhënë një shembull. Ne vitin tjetër, domethënë tani jemi duke përpunuar një program studimi, jemi duke përpunuar një program studimi vetëm për urgjencën mjekësore, master profesional, sepse sot që është organizuar sistemi kombëtar i urgjencës në Shqipëri, dhe që janë gjithë ato qendra, gjithë ato ambulancë që duhet të shoqërojnë dhe të shkojnë, ti nuk ke njerëz të trajnuar që din të japin ndihmën e parë. As mjek mund të kesh, por shumë e shtrojnë, po ke një numër të ulët mjekët, pra nuk arrin dot, dhe është e domosdoshme që të formosh personel mjekësor, të paktën infermier, që të bëjë një master profesional dhe të di si të japin ndihmën e parë. Qartë, saktë. Dhe kjo është raporti midis tregut punës dhe universitetit. E paralitur me ndarjen publik-privat, unë besoj që nuk duhet jetë ajo dominuese në debatin, sepse shpesh e shohim dhe politika e përdor më shumë,
sepse në gjitha vëndet, në vëndet më moderne në botë, ka një raport afërsisht 2/3 studentëve është për universitetet publike dhe 1/3 është në universitetet private. E dyta është që është investuar shumë në vëndet e tjera që standardet në universitetet publike t'jenë konkuruse me standardet e universitetet private dhe kjo i ka rritur peshën edhe universiteteve publike. Pra, ka shumë modele në cilat një universitet më i mirë, nga ata që janë më të mirët privat, konkurohet nga një universitet publik, si që është Berkeley në Amerika, apo si që është Universitet South Carolina, dhe ka modele, dhe mbajnë të dyja. Por në natyrshëm ka një raport. E para, e dyta është koncepti. Ne jemi gjithmonë me idenë që ne do plotësojmë tregun e punës. Tregu e punës është bërë shumë fleksibël. Dhe ky është një problem jo i lehtë, dhe jam dakord me atë që thot kolegu Civici, se edhe ne atë po më bëjmë. Ndoshta me bachelor është shumë e vështirë që ta ndjekë ndryshimin e shpejtë të tregut. Dhe ai duhet marrë një uritë më bazike dhe si thuaç, thelbi sot i arsimimit modern është që ne ta mësojmë studentin si të mësoj. To learn how to learn. Pastaj gjithë mosfërputhjet që krijojnë midis ofertës dhe kërkesës në treg, në botë i bëjnë jo kaq shumë sa ne përdorim për masa shkencore, që është një shpërdorim i pafund i kapacitetet me masë profesionale dhe me kushte të thelluara profesionale. Me fellowship kam. Kështu që në qoftë se ne nuk arrim ta përputhim modelin ton me këtë shkallë fleksibiliteti, gjithë ajo idea që unë të garantoj ty që po mbarove këtu ty do fillosh një punë, është shumë e vështirë. Bile në Amerikë që marrin si model studentët hodhën në gjyq universitetet, sepse ata thoshin, po pagove $50,000 në vit, do bësh të lloj mastri, do bësh të lloj shkolle dhe ti pas 4 muajsh punësohesh dhe ti e ke rrogën kaq. Dhe atje njerëzit bëjnë llogari si investim. Unë këtë para po ta përdoja për diçka tjetër, ç'ta ardhur në jetë dhe po ta përdoja për shkollë. Dhe në momentin që nuk përputhej, ky po mbajti ide në Kongres dhe në Senat, i hodhën në gjyq universitetet. Çfarë do të thosha me këtë? Dhe cili ishte rekomandimi përfundimtar? Rekomandimi përfundimtar është transparenca e shifrave, një set treguesish të cilët vlerësojnë çdo institucion. Por të jemi të bindur që është një sfidë që nuk ka fund. Kanali më i mirë për shembull janë alumnë, ata që mbarojnë, që arsimohen dhe që shërbejnë si kanal për ta promovuar universitetet dhe tyre, sepse kështu është edhe në vendet moderne. Nëse unë kam mbaruar luarasin dhe unë nëse jam në sektor publik ose privat, unë kam garancinë më të madhe, duke pasur eksperiencën time, që ai që studioi te luarasi ka pas të lloj serioziteti dhe unë jo thjesht se ne shpesh i ngatrojmë shqiptar që është për familiaritet ose për të krijuar të networkun e ngushtë. Jo, është garancia që të jep. Nëse mbaron te UET-ja dhe nesër ka një mundësi që duhet përzgjedh, i beson më shumë studentë që ka dalë ose stafit akademik që ka pasur vetë aty për ta promovuar se sa një tjetër. Kështu që këto janë procese dhe gjithë filozofia e Bashkimit Evropian është që të jesh i sigurt në punë, duhet të jesh fleksibël në një uri që marrim. Dhe një nga problemet që kemi pasur ne edhe me Ministrinë e Arsimit është duhet më shumë fleksibilitet në programet. Do të marrësh një kurs profesional me kredite, ka një procedurë njësoj sikur të hapësh një universitet të ri. Atë kërkon tregu, do ta bësh pa kredite. Ne do bëjmë të njëjta program, po i ha hakun studentit, sepse ai këto kredite mund t'i përdor në një program masteri tjetër, është pjesa e tij që ai ka harxuar dhe para dhe fokus. Kështu që gjithë ideja është duhet përmirësuar të dyja. Nuk mundet që sfidën e arsimimit të lartë të një kombi ta bëjë peshë në vetëm sektori publik apo sektori privat. Duhet të ketë shumë dhe akoma nuk kemi kthyer mentalitetin programet përbashkëta. Qofse lëna e makroekonomisë jepet më mirë te luarasi, mund të vinë edhe studentë servizit. Në qoftë se jepet më mirë diçka bankingu tek UET-ja, mund të shkojnë dhe studentët, ndërthurën, bëjnë programe përbashkëta, bëjnë. Kështu që në këtë aspekt ne duhet i ndihmojmë studentët, por filozofia që po edhe patjetër në këtë universitet ti e ke më të sigurt se jetën tënde, dhe dyta është duhen studentë që të hapin vende pune. Jo më studentë që vetëm kërkojnë vende pune. Në Amerikë deri në moshën 38 vjeç ndryshojnë 14 vende pune. Vitin e parë të punës studentëve amerikanë 50% e tyre ndryshojnë vende pune. Se duhet të gjesh vetveten, duhet të gjesh frymën e ekipin, duhet të gjesh sektorin. Ai mund të mbaroj për administrim, biznesin dhe mund t'i dalë një mundësi më e mirë që se të marrin intervistë, nuk është se të shikojnë diplomën. Sot po ecën bota me njerëz të talentuar, ai mund të mos ta ketë diplomën, por nëse kompania i kalon gjithë testet, unë e marr se kam kosto më të ulët, se ai s'ka harxuar për diplomë. Kështu që studentët duhet nxitur të mësojnë sa më shumë. Ka një element atë që tha profesor Malaj që në fakt ka një ngurtësim të mënyrës se si hapen programet e reja dhe si bëhet dinamika e ndryshimeve në universitete. Në fakt
fjala qeles që përdoret sot në universitetet më të zhvilluara, po dhe në Europë dhe në Amerikë është fleksibiliteti. Universitetet janë gjithmonë në vëmendje maksimale me tendencat e tregut me kërkesat, edhe sidomos masterat profesional, po dhe masterat shkencor, vit mas viti hapin masterat të rinj, mbyllen ato që janë, përshtaten, ndërsa këtu tek ne për hir edhe të kontrollit dhe të garancisë që procesi është serioz, në situatë të mirë. Pikërisht, procesi është akoma shumë i ngurtësuar. Ka një numër 1% të caktuar lëndësh që duhet të jenë patjetër njësoj në të gjithë universitetet që ti të hapësh një deg të re, ka disa përqindje shumë të ngurta. Mendoj që universitetet kanë aftësinë që duke nuhatur dhe duke ndjekur tregun e punës, të mund të ofrojnë, sepse në fundit një diplomë universitare është një ofertë në arsimimin dhe informimin e gjithkujt. Nuk është as një spalet, as një dekorat që ti e merr dhe ta mbash gjithë jetën. Është thjesht një përshtatje, një proces që ndodh vazhdimisht dhe sa më shpejt është dinamika e zhvillimit të ekonomisë dhe problematikës një vendi, po kaq e shpejt dhe fleksibël duhet të jetë dhe përgjigjja që japin në universitet në ofrimin e këtij shërbimi. Do një koncept shumë i mirë në ligj është mobiliteti, lëvizshmëria e studentëve dhe stafit. Dhe është një parim që ndodh në universitetet tjera. Vim puna parimi, shkojnë ligj është i mirë. Kur vim puna një student të vjen nga një universitet tjetër, dhe ti ndihesh me detyrimin që t'i japësh. Mund të jetë një student që do t'i nga Luarasi, shkoj te UET-ja, mund të jetë nga UET-ja ose çdo universitet tjetër privat publik të vi. Baza, sidomos të bachelor, është shumë e vështirë të gjesh atë bazën e nevojshme që ai ta fitojë këtë numër kreditesh për të shkuar. Dhe duhet të janë disa parime të rëndësishme, edhe për stafin akademik dhe sidomos për studentët. Në fundit, ata kanë pjesë më aktive të jetës së tyre për të konturuar një të ardhme, në mënyrën e të menduarit edhe në mënyrën e ambicieve që kanë. Ne vrapi për këto oponenca që bën në studio, sigurisht ndoshta nuk jeni drejt për drejt. Në fakt jemi sinqertë dhe mundohemi të shmangemi. Jemi shumë në kontakt me maturant, me nxënës, por mundohemi të shmangemi kësaj pjesës në thonjzat reklamës, sepse mund të keq kuptohemi, edhe pse shpeshherë kemi pyetje nga ana e tyre, kur vijnë për arsye nga më të ndryshme edhe mund të pyesin ndonjëherë, por ne qëllimshëm i shmangemi, sepse realisht duam të jemi që asnjë anës, në fund është drejta e tyre të zgjedhin, dhe nëse për shembull do të themi filan ose filan universitet nga më duket si një lloj lobimi ose dhe mundohemi. Realisht ne jemi shmangur, asnjëra nuk bëjmë komente për një universitet apo për një tjetër, pavarësisht se ne kemi të dhëna dhe shifra, mbase jo shumë të detajuara, por pak a shumë se trendin e pranimeve në njërin apo tjetrin, cilësinë e maturantëve që shkojnë në njërin apo tjetrin, por thashë ne i shmangemi kësaj sepse na duket sikur do hyjmë pastaj në një mënyrë mbase jo të drejtë. Por pak nga vëzhgimet që ne kemi bërë është që ende maturantët në fakt nuk janë shumë të qartë për diferencat që mund të ekzistojnë ose çfarë sill plus ose minus një universitet. Dhe trendi më i madh është në shtet në fakt. Të paktën edhe si sigurisht që para mund të jetë kostoja, por unë shikoj ka edhe maturantë shumë të mirë që nga familje shumë të mira. Nëse të paktën unë kjo është një lloj. Ka qenë edhe një. Po një tradit ndoshta është një ekip futbolli që krijohet sot. Ai ekipi futbollit që ka 50 vjet ka më shumë tifozë. Ja do flas pas profesor Civiti do flas. Se do të falenderoj zonjën Vrapi për një mesazh për Vlorën edhe u habita me tregtarën. Ajo që ne duhet të eliminojmë është situata monopol që kanë shpeshherë universitetet shtetërore për zgjedhje, për preferenca, qoftë edhe institucionale, edhe shtetërore, jo thjesht nga studentët. Është një lloj tradite në fal, por nuk është të bëhet qëllimshëm edhe nga ana, nuk bëjnë shumë fort. Unë dua të trajtoj një element. Ne përdorim shpesh kushtet barabarta, konkurrencë barabartë, standardet barabarta, pra tashmë jemi në një treg të arsimit të lartë. Nuk duhet kemi frikë nga fjala se shpeshherë ka një konotacion negativ kur thuhet tregu arsimit të lartë barazohet pa drejt me dhënien e diplomave, sidomos nga universitetet private dhe nga një pjesë atyre që u mbyllën që jemi keqe në fakt. Ne po e bëjmë sot kësaj dite. Ja dhënë në Shqipëri diploma skandal. Ne jemi realistë tani. Ndërkohë diploma skandal jepen në universitetet shtetërore. Jepen më për kapi universitetet shtetërore, po di kapin ato diploma skandal. Një element tjetër. Për sa i përket çështjes së tregut arsimit të lartë. Kur them tregu arsimit të lartë, do thotë po të referohemi dhe eksperiencës ndërkombëtare që aktorë të ndryshëm, publik ose privat, ofrojnë një shërbim, siç është shërbimi arsimor dhe një program studimi që të çon deri në një diplomë universitare. Pra, nuk ka pse të ketë diferencime, rëndësi ka cilësia dhe standardet e këtyre
aktorëve që ofrojnë këto gjë. Dhe gjithë sistemi, edhe ligjor, po edhe emocional do thoja, edhe diskutimet që bëhen, nuk duhet të shikojmë më bardhëzi, sepse krijohen preferenca ose ndëshkime të pa drejta. Çështja është si të vendosim një sistem me një kut, një mas, të eliminohen shumë element monopol që deri tani ka sistemi shtetëror, qoftë për arsye tradite dhe gjëra të tjera. Kemi hyrë në një fazë të re të zhvillimit të arsimit shqiptar, ku standardi kryesor duhet të jetë barazia në tregun e arsimit lartë të universiteteve dhe të gjithë bashkë me kutin e cilësisë. Lidhur me pyetjen që i bësh zonjën Vrapi, në fakt unë dua ta falenderoj publikisht se mua nga ato intervista e parë ishte këtu më duket për këtë si kanë dalë maturantët shqiptar. Unë për shembull u shqetësova kështu nga pikpamja njerëzore që një shkollë me aq emër në Vlorë, që ka qenë shkolla tregtare e Vlorës, që si thua ishte pjesë e identitetit të qytetit, arrin që në provimet e maturës, domethënë nga 77 student, gati 70% e tyre të mos kalojnë dot testin e matematikës. Është domethënë janë këto lloj statistikash që dalin nga këto lloj proponimesh janë të jashtëzakonshme sepse numri i personave që ti studion është i madh dhe ke mundësi të nxjerrësh konkluzione dhe të cilat po parimi statistikës. Ndërsa lidhur me universitetet publike dhe private, ne me kolegët e universiteteve publike, po dhe këta ndoshta edhe për shkak të presionit kështu, i shikojnë edhe këta, i shikojnë në universitetet private si diçka që nuk janë tamam pjesë reale dhe duhet ndërmjet projekte, sidomos në fushën e kërkimit shkencor fillimisht, duhet arrisim bashkëpunimin. Se është një investim që bëhet për ta rritur cilësinë e të gjithës. Sigurisht që ata kanë një histori më të madhe, kanë më shumë persona të marrë me shkencë, kanë partneritete ndërkombëtare të trashëguara të bëra, por në fushën e tyre partneritete ndërkombëtare nuk i kemi të trashëguara, po shoqëri që kemi dhe ne shoqata alumni, meqense kemi gjithë ata mjekë që punojnë jashtë, edhe kanë vajt për trajnime jashtë, për shembull, vetëm vitet e fundit kemi bërë nuk e di sa marrëveshje bashkëpunimi me Universitetet Evropiane. Dhe faktikisht është pikërisht ajo që thatë shparë që janë këto njerëzit që kanë mbaruar universitet, që krijojnë kontakte, që krijojnë kështu. Por bashkëpunimi me për impaktet ekonomike dhe sociale mund t'ja bëjmë ne, se ju nuk keni katedër për këtë. Unë nuk besoj që ne, domethënë, ne kemi pasur marrëdhënie bashkëpunimi me gjithë universitetet publike shqiptare, të cilat ofrojnë programe studimi që i mbulon universitetet janë. Pra nuk di në universitet publik ose privat në Republikën e Shqipërisë, që ofron programe studimi në infermieri, në stomatologji, në farmaci e tjerë, që nuk ka një marrëveshje bashkëpunimi me universitetin tonë, sepse është vetëm mundësi që një pjesë e pedagogëve tonë mund t'i japin si pedagog të jashtë mësimit. Po, dhe ne kështu bashkëpunojmë për stafin akademik. Ata nuk do kishin staf mjaftueshëm akademik për të plotësuar programet. Ka edhe një gjë që thonë qeveria thotë që universitetet nuk kanë cilësi të mirë kërkimi shkencor. Nga ana tjetër ne dim nga provat tona, çdo universitet në botë është i lidhur me një pjesë programit të qeverisë. Bile kanë të shkruar, ky universitet punon për politikat bujqësore të qeverisë amerikane, ky punon për politikat shëndetësore, ky punon për sigurinë kombëtare, ky punon për këtë lloj studimi. Kjo është ftesë për qeverinë. Patjetër. Nëse research bëhet pa para, ato research që janë bërë në qoftë se janë aplikuar dhe janë fituar projekte nga Komuniteti Evropian, por në qoftë se nuk ka financim. Prandaj them, duhet i profilizoj universitetet, i ndihmoj ta lidhin. Besojmë që t'jetë dëgjuar thirrja juaj, 2 rektorë dhe 1 president, shtyllat e arsimit shqiptar. Në qoftë se do të bëjë një studim Ministria e Shëndetësisë të zonë, më shumë mirë ne kemi bërë një studim për organizimin e kirurgjisë në anë vendi. Efekti ekonomik e universitetit ishte të zero, se ja bëm me shumë kënaqësi për të parë, po ta kishte bërë me një ekspert bankës botërore, ti jeni sigurt do ishte paguajë 1,5 milionë euro. E di. Megjithatë ka një specifik. Po flas pak për Universitetin Evropian. Fondet që ne japim për kërkimin shkencor është gati baraz me fondin kombëtar të kërkimit shkencor që është në Shqipëri. Pra, varet nga universiteti sa rëndësi i kushton edhe kërkimit shkencor, edhe botimit librave dhe njësoj aktivitetesh tjera që nuk lidhen vetëm thjesht me mësimdhënien. Kam nevojë për një opsion publicitare, jemi me vonesë, pyetja e fundit, të studiojmë në Shqipëri apo jashtë saj, me njëherë pas opsionit publicitare.
Rikthehemi në transmetim, jemi në studion e hapur. Profesor, brenda në Shqipëri apo jashtë saj? Ju çfarë sugjeroni? Ka një tendencë në fakt, fëmijët shqiptarë duan studiojnë jashtë kryesisht. Koha ka treguar që prindërit shqiptarë janë shumë të interesuar për edukimin e fëmijëve të tyre. Dhe natyrisht, nëse do kishte mundësi ekonomike, sa më mirë të ishte universiteti, aq më mirë do ishte të shkolloj studenti. Tani ne nuk themi, nuk mund të thotë asnjëri nga ne që universitetet tona janë njësoj si universitetet më të mira evropiane. Pra nëse do kishte mundësi të shkoje të kryeje mundësitë ose të merrte bursë dhe studionte në universitet më të mirë evropian, unë atë zgjedhje do bëja dhe kam bërë atë zgjedhje. Domethënë në momentin që djali im mbaroi gjimnazion, mund të fillonte në universitet, mund të fillonte në universitet evropian të njohur, pati shansin të fitonte të drejtën e studimit aty, pati fatin të fitonte bursën sepse ishte shpenzim shumë i madh. Dhe nëse merr bursë, të paktën heq një pjesë të këtij shpenzimi. Dhe kjo varet nga mundësitë ekonomike që kanë. Por kjo s'do të thonë që ne duhet të tentojmë të shkojmë drejt universiteteve evropiane, drejt nivelit që ata paraqisin, por nuk besoj se ne jemi në nivelin e universiteteve të mira evropiane në Shqipëri. Asnjëri nga ne nuk besoj se mund ta thotë që jemi në universitetet më të mira ose universitetet të mira evropiane. Pra, nëse dikush ka mundësi të studijojë, ashtu siç ka dhe universitetet e jashtë, me thënë drejtën që vërtet mund të kenë mbaruar, por ne i dimë se çfarë produkti sjellin dhe çfarë gjithandej ka. Sigurisht. Domethënë po flas për universitetet të mira ose universitetet mesatare europiane, natyrisht janë më mirë se ne, nuk është. Pra kjo varet, është një zgjedhje që ka të bëjë me shumë, po të marrë vetëm anën e formimit, natyrisht një universitet i mirë perëndimor është më mirë se një universitet shqiptar. Malaj? Sigurisht që unë vetë personalisht mendoj që çdo student që ka këtë mundësi të shkojë dhe nuk jam nuk hy në grupin e njerëzve që thonë që po na ikën të gjithë studentë e mirë jashtë. Nga gjitha studimet për diasporat, pas një periudhe 10 vjet, 12 vjet, pastaj të mbarojnë, testojnë tregun e punës, marrin garanci për një karrierë më suksesshme, edhe kthehen. E para. E dyta është rritur mundësia dhe është gjuna që për mentalitet të thuash që është më mirë të rish në vendin tënd se të shkosh jashtë. Në gjitha kombet janë zhvilluar duke vënë në fokus parë mirëarsimin. Sigurisht nuk është aq popullor për gjithë, se është e kushtueshme, por shumë qeveri në botë sot investojnë jashtëzakonisht për të krijuar grupin e elitës profesionale, pa thënë për atë politike. Unë mund të them një gjë që vetëm qeveria e Kinës për 5 universitete më të mira në Amerikë jep 10.000 bursa në vit. 10.000. Dhe nga një studim që është bërë se sa student huaj ka në Amerikë, janë mbi 1.100.000 dhe 30% e tyre ishin nga Kina. Dhe në 3 vjet Kina prodhon të mirëarsimuar në Amerikë rreth 1 milion veta. Shpesh bën pjesë e strategjisë kombëtare të një vendi. Kështu që janë kostot. Dhe këtu kemi edhe një debat që qeveria mund të luajë një rol më të madh. Qeveria ka bërë një fond ekselence, mbështet dhe me sa diu nuk ka mbetur në një që në 15 universitet më të mira nuk ka mbetur i pa financuar, pavarësisht nga statusi i tij social, nga që zonë vinë Po, dhe duhet thënë, për mua duhet rritur, do në biznesi shqiptar, kompanitë mëdha shqiptare, më shumë se sa të financojnë koncerte, të bëhen pjesë e këtij fondi, ndoshta del nga dora e qeverisë, bëhet një fond kombëtar, vihet një personalitet në krye të asaj. Me një detyrim që kontributin që u jepet ta kthejnë. Po. Kushtet janë që kthehen për një periudhë të caktuar. Kushtet janë financat e taksa paguesve pastaj të përdoren për të zhvilluar. Kështu që është kushti i kontratës. Dhe unë do të thosha rruga e dytë më e madhe që ne do të kemi dhe unë jam i habitur që në Trieste bëhet fjalë sa lek morëm. Ne mund të marrim disa lek në Trieste do janë investime u bën sot nëse do prishen. Ne duhet të negociojmë ashpër në kuptimin e mirë të fjalës me Bashkimin Evropian që studentët shqiptar dhe stafi akademik të kenë të njëjtin status sikur ne jemi vend antar. Unë jam i shqetësuar që shumë vende, edhe Bashkimi Evropian vetë, ka politika deri neokolonialiste për të marrë trurin në vendet në zhvillim. Dhe në qoftë se kjo pjesë, se dakord, ai bën shumë debat në erdhën e migrantët, por asnjë shqiptar nuk pengohet në qoftë se krijohet një mundësi të vejnë në Gjermani, të vejnë në Austri, të vejnë në Amerikë. Ne do kemi shumë shpejt probleme mjekë.
Por Gjermania që thotë profesori që ka kaq shumë kërkesa për treg, deri në vitin 2020-2030 ka 26% fuqisë punëtore që i mungon. Dhe i mungon më shumë nga plaka e popullsisë te pjesa e shërbimit social. Vetëm në Rumani. Kështu që në këtë aspekt ne duhet të kërkojmë tani Bashkimit Evropian. Edhe që hapeni që studentët ikin. Janë kostot një shqiptar i lindur në Greqi dhe ka marrë shtetësinë greke, shkon ndërmjet programit Bashkimit Evropian ku do dhe me një kosto 5 herë më të ulët se një shqiptar. Kështu që ne nuk mund të ndërtojmë mure, të bllokojmë. Ne duhet të krijojmë aksesin. Dhe universitetet, dhe ne përpiqemi maksimumi, kur del një student i mirë aplikon diku, mundohemi që në çdo mënyrë të gjejmë një lloj financimi, por nuk është edhe kultura e biznesit shqiptar. Që thamë, alumna janë ata i krijojnë. Është një problem për shkak që u krijoi Rumanisë, nga momenti që hyrën në komunitetin evropian. Për 7 vjet i ikën 14.000 mjekë. Të njëjta do ndodhë dhe janë... Jo është duke ndodhë tani, domethënë, për pikërisht sepse janë hap hapësirë. Dhe sot tregu do ta merr atë që të kërkon. Do ta marrin ata. Kushtoja një mjeku jashtë shumë e lartë, dhe ai e ka më kollaj ta marri nga vendet në zhvillim se nuk ka interes për çka mjekësia sot vazhdon të mbetet në vendet Shqipëria deg shumë e kërkuar. Në vendet zhvilluara, ai thotë mjeku, thotë do bëj 6 vjet fakultet, 6 vjet specializim, 6 vjet postdoc dhe filloj të bëj lek kur bëhet 40 vjeç. Kurse ai që ka marrë një deg tjetër, thotë pse do rritë do torturohet një tjetër. Ka element tjetër, meqense ka shumë të rinj shqiptarë që të shkojnë. Natyrisht është diçka e mirë, ne jemi një vend i hapur, edhe integrimi Bashkimin Evropian, po dhe ekonomia globale, natyrisht edhe arsimi do ndjeki njëjtën linjë. Gjithkush që ka mundësi, mund zgjedhë një universitet më të mirë. Por ka një element që është qetësues, sepse në emër të kësaj që të shkojmë patjetër jashtë se janë universitetet e mira, një pjesë e madhe e studentëve shqiptar ose shkojnë në universitete shumë të dobta, ose shkojnë në universitete që s'kan lidhje fare me atë çka studiojnë atje për të ardhur në Shqipëri, ose kur i shikon pastaj në 3 ciklet që kanë bërë, bachelor, master dhe doktoratur, ka rast të ne organizojmë konkurse për të marrë pedagogë dhe shpeshherë kanë një formim shumë eklektik, komplet pa qartë, bëjnë një për shumë fillojnë me ekonomi, vazhdojnë me shkenca sociale, përfundojnë me një gjë tjetër dhe në fundin nuk janë asgjë. Pra kanë shpenzuar edhe vitet, edhe parat me idenë që kanë qenë në Itali apo kanë qenë në një vend tjetër të Evropian. Por në fakt, shkollimi tyre është shumë i paqartë, shumë i dobët dhe janë nga studentë që ndeshin vështirësi serioze. Pra, unë rikthehem dhe njëra asaj që thash, shumë e rëndësishme është ti mund të shkosh jashtë, mund ta bësh universitetin edhe në Shqipëri, por duhet të informohesh për cilësinë dhe për atë që do vërtet që të bësh. Thjesht për të shkuar jashtë, thjesht që të rish disa vite atje, pranosh çdo lloj oferte burse, çdo lloj ndryshimi që thuash kam ndetur 5 vjet ose 7 vjet, në fakt është investim i vajtur dëm dhe është shumë i dëmshëm se sa po të bësh një universitet normal në Shqipëri. Opsioni më i mirë është exchange program, që ata mësojnë këtu dhe është shumë mirë, është për çdo student që edhe studion këtu dhe ka mundësi një vit ta bëj jashtë shtetit dhe 6 muaj dhe kemi mundësi, edhe universitetet publike dhe private kanë, është opsioni më i mirë, por numri është relativisht i vogël. Pra ne kemi bërë marrëveshje me Bolonjën dhe për vitin që vjen kemi gjithsej 3 student për një program exchange nga 1.500, domethënë është ti do zgjedhësh më të mirë. Ne duhet kërkojmë më shumë. Nuk është kaq e lehtë edhe për gjetur financime për të mbajtur edhe diplomat e përbashkëta dhe programet e përbashkëta të universiteteve shqiptare me universitete europiane apo dhe amerikane, të cilat në një farë mënyre e sjellin edhe atë cilësi dhe atë standard dhe atë frym në universitetet tona dhe në fakt ne po bëjmë përpjekje maksimale në avancimin për të krijuar diplomat e përbashkëta, pedagogë që vinë rinë një semestër ose një vit. Një cikël mund vit një cikël leksionesh. Tekstet, po marrim nga tekstet më bashkëkohore që janë për gjithë programet që ne ofrojmë, pra në një farë mënyre po e sjellim në universitet atë përvojë dhe atë cilësi. Ne të luarasi për fat mirë, po dua japim edhe këtyre të UET-s mundësinë dhe dua të falenderoj qeverinë amerikane që ndërmjet programit Fulbright na ka siguruar që një profesore shumë e mirë e makroekonomisë do të jetë një vit pranë universitetit tanë. Dhe ne do mundohet të mos e përdorim vetëm për studentët tanë, mund të bëjmë edhe kurse të hapura mbas dite që të jemi për një numër më të madh. Ka shumë mundësi,
Por problemi është që... Për këtë vit akademik që fillon tani, apo ja? Po janë mbyllur gjitha procedurët se bën 2 vjet më përpara, nuk bën 2 ditë më përpara kur kërkon qeveria austriake. Ishte për juve kjo, për ministrinë dhe procedurat tuaja. Me sa pas. Jo, desha të shë vetëm diçka, që në fakt numri atyre të cilët kërkojnë për të studiuar jashtë në raport me numrin e përgjithshëm të maturantëve nuk është i vogël. Do të na kemi një shifër që shkon rreth 5.000-6.000, pavarësisht se kërkojnë diplomën për jashtë rreth 8.000, por nuk janë të tërë që shkojnë, sepse një pjesë edhe thjesht e kërkojnë se thonë ta kemi në kohë, që nuk është kjo shifra që të 8.000 aplikojnë, por paktën nga çfarë kemi marrë edhe si informacione janë rreth diku te 5.000-6.000, që sërish është një numër i konsiderueshëm. Në vit flas, gjithmonë në vit. Numeritit për 6 vjet. Tani në radhë të parë, në pjesën më të madhe këta student, këta maturant, le të themi, janë me mesatare shumë të lartë, sepse janë investimet familjes, por ajo që të paktën ne vëmë re është që pak për tyre informohen se të bësh një shkollë lartë, edhe profesorët e thanë këtë gjë, ka shkolla shumë të mira, siç ka edhe shkolla që në ankimet prestigjioze qëndrojnë në vende relativisht të ulta. Janë të shkolla gribide, i kanë me gribide. Kështu që, mirë po, e vërteta është që me përjashtim të Gjermanisë, po themi që ka një politikë që i ka shkollat free, por është e kushtueshme jetesa, pastaj është kosto jetesa, ose në një vend tjetër, shkollat të cilat janë me emër. Jo, edhe shkollat të cilat janë me emër dhe rankime në top list, realisht janë të kushtueshme. Janë shumë të kushtueshme dhe është një kosto shumë e lartë për familjet. Dhe familjet që e marrin përsipër që t'i paguajnë, realisht e kanë menduar. E para njërë e din që kanë fëmijë shumë cilësor, sepse në të kundërt... Pra janë gjithmonë ekselent, ata janë shumë të mirë se në të kundërt nuk e përballojnë dot, dhe ne kemi që janë kthyer, kanë bërë ndoshta vitin e parë, nuk e kanë përballuar provimin për të vazhduar studimin, sepse ka vende për shembull në Francë, kur ti mbaron vitin e parë të mjekësisë, për të futur në studimet reale, le të themi, ato kanë një provim hyrës mbas një viti. Dhe nga 1000 sa, në njohjen time janë rreth 100-150 veta që e marrin, pjesa tjetër dështojnë. Dhe kuptoj se çfarë konkurrencë, dhe atje nuk ka vetëm nga Shqipëria, aty ka nga gjithë bota, dhe është një konkurrencë realisht. E njëjta gjë është edhe në Amerikë, dhe shkollat cilësore mund të shkojnë $40,000 në vit. Në Angli është e njëjta gjë, në Irlandë është e njëjta gjë. Por, ndryshe nga Amerika, Evropa ka një specifik tjetër që nxënësit shqiptarë janë më të penalizuarit, për arsye sepse ne nuk kemi Bashkimin Evropian. Dhe nëse do të krahasoheshin kostot e një anglezi apo një nxënësi nga Greqia, do të refish më shtrenjta për ato do të ata mund të paguajnë, po themi 2-3.000 pound, shqiptarët paguajnë 15.000, 6.000, pra është dy fishi, relativisht shumë e lartë. Ministria e Arsimit ka një program që i paguon, si që edhe u përmend këtu, për 10 universitetet janë në top list të rankimit nga Forbes, nëse ti ke fituar, Ministria të finanson 100%. Unë kam parë deri në 70.000 pound në vit, studentë të cilët e kanë fituar dhe janë në listën e ekselencës. Por detyrimi i tyre është që ata pas 5 vjetësh, domethënë kur mbarojnë studimet duhet vinë në Shqipëri, sepse është normale që ata të kontribuojnë sepse kanë ikur me taksat tona. Prandaj thash edhe një herë, e para një herë vetë ata të cilët kanë dëshirë duhet shikojnë ku është kjo shkollë që po shkojnë, sepse në të kundërt do të jetë ajo që tha profesori që do të vinë dhe cilësia e tyre do të jetë jo ndoshta, por shumë herë me ullët, sepse nuk mjafton vetëm që ti jesh në filan vend, se zuat përmend emrin e shtetit tani, mbase së shtetit, por në cilin universitet shkon, pra ata duhet marrin këtë lloj informacioni, jo thjesht po shkoj sepse jam jashtë. Jo, kjo shkollë realisht në cilin vend të një liste rankuese serioze, prestigjioze qëndron, sepse nëse është 2.000 atje, më fal, po ku je duke shkuar? Sepse prap do kesh kosto, prap do kesh... Prandaj unë theksova që e para është kjo që tha dhe zonja Vrapi, që ne du ta kemi në politikë shtetërore që ta marrim statusin. Unë e di që zgjerimi i Bashkimit Evropian do jeti jo i lehtë, por të marrë status specifik në fushën e arsimit dhe të shkencës, është një gjë që po të organizohet mirë, unë besoj që edhe ata shlyej, si thua, një lloj të pjesat vonesa që ka, dhe dyta është të futet më shumë sistemi exchange. Të fillojnë këtu, të bëjnë një vit, 2 vjet, të mendojnë si të arsuetojnë, bëjnë, që dhe kur të shkojnë në një shkollë tjetër ati, të bëjnë një vit, kënë mundësin që të përfitojnë në maksimum. Problemi është kosto jetesës. Ne për shumë tani kemi nga një universitet në Austri, 2 mundësi për studentët tanë, pjesa e five të shkollës është falas, po është kosto jetesës. Shkon rreth 8.000-10.000 euro në vit, dhe kjo nuk është kosto e vogël për familjet. Por, domos për familje shqiptare. Po për familje shqiptare.
Ku mund të shohim kriteret e universiteteve që ta dimë çfarë duhet të zgjedhim, si llogariten pikët për të hyrë tek inxhinierit, sa real është sistemi konkurrencës, janë shumë pyetje që juve në fakt na keni dërguar. Por ajo që mund të themi është, hyni në website-in e akp.gov.al i kanë atje programe tek matura 2017, janë të gjitha informacionet. Edhe në website-et e universiteteve. Dhe patjetër. Në website-in tonë për shkak. Kemi dorëzuar dhe atje që është një one stop shop. Vinë aty dhe i gjejnë të gjitha. Gjejnë formulën, të gjithë gjërat. Njëkohësisht dhe gjë sigurt është që është absolutisht me trajnim dhe i kishim trajnuar gjatë gjithë kësaj kohe. Japin informacion. Pra, informacioni të paktën është i mjaftueshëm. Website-i i ndërtuar nga Ministria e Universiteteve, se cili prej tyre publik-privat kanë informacione, njerëz që janë aty për të ndihmuar, kështu që regjistroni, nesër filloni, aplikoni. Ne kemi pas detyrimin ligjor të gjitha universitetet publike private që në një website të centralizuar nga Ministria e Arsimit të dorëzonin të gjitha kriteret tona. Pra një rrugë është nëse do të shikosh dhe të përzgjedhësh atje, dhe një rrugë është direkt e universitetit që ti ke preferencën e parë. Nesër atëherë filloni aplikimin online, në publik apo për një privat, brenda apo jashtë vendit, shpresoj që të gjithë ju të gjeni rrugën tuaj. Faleminderit që ishit me mua Civici, faleminderit profesor Gjata, faleminderit zonja Vrapi, Malaj, faleminderit nga Luarasi, faleminderit dhe ju që na ndoqët të nderuar teleshikues. Bashkë të rishihemi javën që vjen, kemi 2 emisionet e fundit për këtë vit televiziv. Faleminderit edhe një herë, natën e mirë.